Me 10 personalitetet e sportit të gazetarisë dhe politikës, ishin prezent në omazhet për ish futbolistin e kombëtarës shqiptare dhe gazetarin Mikel Janku. Opinionisti i njohur sportiv ndroi edhe moshën 78 vjeçare, por la pas tij gjurmë të pashlyeshme në mendjen e tifozëve. Mikel Janku ka qenë një model në fushën e lojës, ka qenë një model edhe në të gjitha fushat e tjera. Dhe në këtë fluturim të tij të fundit, dua të shpreh edhe një herë nderimet dhe falënderimet më të mira. Pa kohë më parë Federata Shqiptare e Futbollit e kishte vlerësuar Mikel Jankun me titullin Deri i Futbollit, ndërsa në 70 vjetorin e themelimit, klubi Partizani akordoi medaljen e meritës.